Presidenti i Izraelit Isaac Herzog do të vizitoj Shqipërinë më 12 shtator me në fokus forcimin e sigurisë, bashkëpunimit strategjik dhe diplomatik. Tirana do të jetë kryeqyteti dytë ballkanik ku Herzog do të ketë takime zyrtare pas vizitës së tij në Beograd. Mediat izraelite raportojnë se në Shqipëri presidenti i Izraelit Isaac Herzog do të pritet nga homologu i tij Behram Begaj, me të cilin do të ketë një takim diplomatik dypalësh. Më pas Herzog do të takohet edhe me kryeministin e vendit Edi Rama dhe kryetaren e kuvendit Elisa Spiro Pali. Këto takime pritet të shtrihen para ditën e 12 shtatorit. Ndërkohë, sipas mediave izraelite, pjesë e agjendës së presidentit Herzog në Shqipëri do të jenë edhe takime me pasardhës të shqiptarëve të cilët shpëtuan hebrejt gjatë Holokaustit. Presidenti do e mbyll vizitën e tij në Tiranë me një ceremoni në memorialin e Holokaustit në Tiranë në përkujtim të shpëtimit të hebrejve nga shqiptarët. Në këtë ceremoni i pranishëm do të jetë edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Shqipëria dhe Serbia janë aleat të ngushtë të Izraelit pasi kanë ofruar mbështetje të palëkundur në forume të ndryshme ndërkombëtare dhe kanë pasur një bashkëpunim të mirë dhe strategjik me Izraelin, deklaron zyra e Herzog para fillimit të vizitës së tij zyrtare në Tiranë dhe Beograd.